Gjeneta Quni është një shqiptare nga Kosova cila jeton në Gjenevë. Ajo atje përpiqet të bëjë një jetë normale, dhe pse ka probleme shikimin, por guximi i saj për të martuar, pasaj për të bërë nën, ka bërë që ajo të tejkaloj shumë sfida që e kanë përcjellë. Paraprakisht, Gjeneta edhe kishte punuar. Jeni martuar Freka? Po. Qësa ko? Që gotë 3 vjet. E keni një bebe? E kena një smi, po. Që shë kanë vajtë? Jara. Jara, me jetë gjatë. Panderit. Ju punone? Por momentin ju. A keni punu? Ma herët po. Qka? Kom punu është atelje specializi. A është e vështirë? Jo. Jo, me zarë, po kanë shumë litë. Gjeneta jeton me familjen e saj në Gjenevë të Zvicrës dhe që 14 vjetë ajo ka pasur mundësi të shkollohet, të punoj e të kryoj familjen e saj. Gjenetu në tërgun pak historinë tënde edhe të familjes tënde dhe mund ka po përshtypje shumë që është një grua e fort mundet me i përbalur krej. Në pjanisi, për falem dhe rejspari ty që gëmë në fesin tonë, edhe që nga ka respektu, fandiri shumë për te, fandiri shumë që po ma ka njopë mundësim në fort edhe për te. Në 2010 në kina orë këto, me prend, me do me thonë me lavin mutrën, e kom fillu shkollën, e kom fillu punën. Ka qenë vështirë me bë shkollë këto? Po, kon fillim nashta o kon, ama tani dikur jam ambjetu, tani kom pas edhe shqiptarë që ma ka majtë krojnë shumë. Edhe tani ma dikur nuk e kom pas problem, tani kom hi në punë, edhe nuk o kon ka që kon mirë, normal si fillim, o shqirë për gjithë konin. Ne e takuam Gjenetën në Gjenevë në një festë të shqiptarëve atje, dhe ajo po e shijon të shumë festën, madje mund edhe të valzonte, por ajo veçon për krahjen e madhe të familjes në rrugtimin e saj jo të letë. Familja sidomos pikejtve, e kum posë përkojnë edhe e kam halo. E dhe që qënive normalisht, për gjithë shkam kam përkra, ka kum shku i kum posë mas vete, si familjen, si që qënien, si ku ka din ketë, ku kum shku në dhe me thonë kum posë. Aden, dikën që më ka një mu. Në këtë gjendje, qësh mundesh të përshambull me shiju krejt këtë fest përshambull? Më thanë që dhe valzon? Na është ta valzoj, se në është nuk di për të mirë, ama a ka shumë normal, normal, pëse jo. Gjeneta thotë se cili njeri duhet të gjej forcen për të përbaluar të gjitha sfidat, a ju ndonë me ne forcen që ka gjetur, sidomos pas lindjes së vajzës. Po në mëzë këta janë për zutit edhe duhet me jetu. Une me këta jam su më, edhe më falë që për cike me qëtë problem që a ka mëne, se ka dhe ma keq. Duhet me akseptua që ka dhe ma keq, po ta ki njëri familjen që shnihin këtë rrethin. Unë për vitis kam shumë e buj, kam kejt, e kam burën, e kam banesën, e kam qikën, i kam familjen. Sa mirë, sa të kënoa që jara? Shumë, edhe që të një arru sanët. Se normal të ne për kujdisës gjithë për ta. Gjeneta kishtë pasur shtazani në vështirë, por kur i mendon të gjitha, thot se ja ka vletë gjithaj rukëtim dhe ajo sakrificë. Ka qenë ku, ka qenë shtirë, se kom posë të fillimit me vjellje, edhe kom hupi shumë, kam kom 4-8 kile, ama apet ja ka vletë. I kidon gji? Në fillim, në shta pak, po tani më dikura e kom bollë me shishe, po e kam aparatin special që egzistojnë për fulli, jo veç për veti, po për shumë, që janë kushtët, për me rritë një smisët, për sëtë për me e javlinë, se janë kitë senët, janë kitë kushtët, janë aparatat, janë për fulli për provojë, se apo tham jam ambientu me qëtë, mu i me thonë handicap që e kam, jam ambientu se janë kitë kushtët, nuk ka kush që sëtë smujna me bunë, për vitë smujna zonë që së ne bajtë që ta. Por kush që të sohët Gjeneta më shumë në raport me fëmijën e saj? Ka një arë kur i dhem barke, aden që smuj minimum kur gjatë që atë, aden zi, abeta, ama për nëryshe. Kush në dikon më shumë e jaren? E kam amen, kam familjen, e kam burren. Liritoni është bashkëshorti i saj dhe ajë ndimon shumë Gjenetën në levizit e saj. Maksimum. Bravo. Maksimum. Për çka? Çdo sa në kuptimin e mos veti. Jena dakord.
Njerëzit me verbëri dhe verbëri të shurdhër mund të jetojnë ende një jetë shpërblyese. Përfshirja njerëzve që janë të verbër ose me shikim të dëmtuar është prioriteti ynë kryesor. Puna jonë bazohet me kërkesën qendrore të konventës së OKB-s për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara, ka thënë Thomas Ditzeker, presidenti Shoqatës Kombëtare Zvicrane për të verbër ku duhet të marrë shërbime edhe gjeneta. Njerëzit e prekur përballen me shumë pengesa në jetën e tyre të përditshme. Detyra jonë është t'i heqim sa më shumë prej atyre pengesave. Që nga viti 1903 ne kemi punuar si organizatë umbrellë organizatave për personat e verbër dhe me shikim të dëmtuar në Zvicër për të siguruar që personat e verbër, ata të shurdhër dhe me shikim të dëmtuar e me dëgjim të dëmtuar të mund të organizojnë jetën e tyre të përditshme në mënyrë të pavarur dhe sipas mundësive të tyre. Ne shoqërojmë dhe mbështesim personat e verbër që nuk dëgjojnë dhe të afërmit të tyre në përballjen sa më të pavarur të sfidave të tyre të përditshme. Dhe ne sigurojmë që personat e verbër me shikim të dëmtuar dhe të verbër që nuk dëgjojnë të kenë në dispozicion mjetet e posaçme ndihmëse për ta bërë jetën e përditshme më të lehtë. Kështu ka thënë Thomas Ditzeker, presidenti i Shoqatës Kombëtare Zvicrane për të verbër. Numri i personave të verbër në Zvicër mund të ndryshojë në varësi të burimeve dhe definicioneve specifike të verbërisë, sipas organizatave ndërkombëtare dhe studimeve mbi popullatën me aftësi të kufizuara, rreth 0.5% deri në 1% e popullsisë në vendet e zhvilluara mund të kenë verbëri të plotë ose të pjesshme. Shoqata e të verbërve në Kosovë përballet me mungesë të kushteve elementare infrastrukturore për kategoritë e personave të verbër dhe për ata me të pamur të dëmtuar. Bekim Krasniqi, menaxher i programeve në Shoqatën e të verbërve të Kosovës, thotë se personat e verbër në Kosovë kanë nevojë për krijimin e kushteve që ata të lëvizin më lehtë në shtëpi dhe në rrugë, kurse thotë se shumë pak prej tyre janë inkuadruar tashmë në shoqëri me vendet e punës. Personat e verbër janë të inkuadrum pjesërisht në shoqëri për aqë sa ju ka dhonë mundësia që kanë mujtë me zhvillu përgatitjet duhur profesionale janë inkuadru pjesërisht mirë po është numër jo i knashëm i atyre që janë përfshin në shoqëri aktive, kisha me thonë shtu. Zotë Bekim, sa është vështirë për antarët e familjes të kenë në mbikëqyrje në kujdes të vazhdueshëm një person që ka probleme me të pamunin? Po, më varësisht edhe prej angazhimit edhe prej punës që bëhet me personin që është në familje, sa janë edhe t'informumë edhe familja për mundësit që këta persona mund t'i arrinë, sa në qëfar masë mund zhvillohen, mirë për kjo mvorët edhe prej dëmtimeve eventuale tjera që mund t'ket personi verbër në përveç e shqisës së të pomir. Mirë për të rastët kërë pengjet vetëm shikimi, nuk është që nuk mund t'arrijet mirë për normal kushtet e tanishme. Duhet të ketë kushte edhe infrastruktura për një levizje të lirë, qoftë edhe në hapsirat menshme, mirë po edhe t'jashme, në mënyrë që jo për qëfar dhe levizje, dhe mas dëshmeresht një person i verbër të ketë edhe asistencën e shoqërusit. Shoqata e të verbërve të Kosovës ka rreth 1.000 antar, rreth 2.000 persona marrin asistencë sociale, kurse mbi 3.000 të tjerë të verbër ose me dëmtime të rënda në të pamur nuk përfitojnë asgjë nga skemat sociale, thot Bekim Krasniqi nga Shoqata e të verbërve të Kosovës. Gjeneta Quni ka një porosi për të gjitha gratë. Atëherë, po fole, nëse ja ka vlejtë edhe mua në ku. Ama në i raport që jam bënon, të ashe nësa dikush ka ma provoj son, po bëfulli edhe nësa ka gra qift jame që jam unë e verber, provane se nuk ka një sen që s'moni mi adol, me ndime në familjes gjithë shka bot, ama kur më sëne, ju nuk muj me bo, pa e provoj.